që u dënua nga spaku për të dhënë mesazhin që s'ka gjë, merrni përsi për ju poshtë ato se pastaj ne minatojmë ligje u nxjerrim nga burgu. Na këta. Çfarë logjike kishte kjo opozita e vendit të lironte 100 veta, të cilët ishin dënuar nga qeverisja për korrupsion nga gjykata e posaçme. Ma thua dot. Do ai të mbaj sistemin e mbiur na këta. Edhe pastaj thonë Edi Rama është i fortë Edi Rama. Po ti hapësh të gjitha në tavolinë i fortë bëhet më. Do bashkita i 6-1 merri këta. Do të bësh ndryshime kushtetuese. Triqe parlamentin çokër për atat urdhërot 94 vota. Po normal më bëhet i fortë po ja dhe të gjitha. Dhe këtu problemi në vetvete është që opozita e vendit nuk ka vepruar me vizionin për të ndërtuar këtu një shoqëri e cila krijon check and balance, krijon kontroll. Jo, ore, duan kush futet e ke para atje, shkojnë poshtë balkonit, kush ka vendin për deputet atje. Këtu gjithë lufta bëhet kush shkon në parlament ashtu. Po politika në parlament bëhet. Po jo, pra, duhet që politika të jetë çështje vlerash, që kush shkon në parlament shkosh me dinjitet, me gar, me meritokraci. Që kush shkon atje të përballesh realisht. Ore, nëse unë në darkë ty të firmos një lejë ndërtimi për një kumë 104 kate apo 50 kate. Dhe ti të nesme më vjen më kërcënon mua se do më rrëzosh nga pushteti. Ti mendon se unë kam frikë nga ty. Ti mendon se mund më kërcënosh mua. Seriozisht e ke. Po hyre ti në biznes, opozita me mua. Mendon se unë kam frikë më nga ty. Paojnë ju më. Por zotri, është fuqi morale opozita. Opozita do dinjitet, do fuqi, do karakter, do sakrific, do përpallje. Nuk është opozita kështu. Në darkë firmos lejen kryeministrin, në mëngjes shkon edhe i thua do të rrëzoj. Në dark voton ndryshimet e ligjit për ta mbyllur sistemin. Ndërkohë më jetë shkon e proteston atje me tamtame dhe bashkia. Kush nga opozita ka marrë leje kullësh më? I di gjithë Shqipëria. Kush më? I di gjithë Shqipëria. Po thuaj. Të gjithë i din. Po thuaj more. Të gjithë. Po e thuaj more. Ju të gjithë keni marrë. Po thuaj. Në biznes. Në biznes. Kush jo? E di Shqipëria në çdo step. Kush janë këta ju? Shkon në Sarandë. Ja po ta them unë, meqense unë jam nga vi nga Sarandë. Shkon në Sarandë. Ja po ta them unë ty. Shkon në Sarandë. Dhe shiko kush janë emëruar drejtor pas zgjedhjeve bashkiake të fundit, i ketë gjithë strukturën e Partisë Demokratike të djeshme që tradhtuan një super kandidat që është Ardit Cikuli, keni pas një super djalë dhe e doqët, shko atje të gjithë drejtorat e PS-së tani janë bërë ata që kanë qenë me Partinë Demokratike. Se keni bërë pazar, ashtu, po them një rast, po, dhe morët një super djalë dhe e doqët pa drejtësisht dhe shko verifikoje nëse sot 5 drejtorat bashkisë Sarandë nuk i ke ish eksponent të lartë Partisë Demokratike, unë mbaj për njësi. Po mërë. Ndodhë kjo që thua ti, që ka ish drejtora, që kanë vajtur atje, lere tani. Sepse janë ato interesat, po pa tjetër, e kemi thënë e këtë, që po josh e njerës, edhe të strukturat. Po josh e nëse bëni pazare ju të lartë pra. Pa tjetër. Po ore. Ore, pazare, po. E pare njerë po fletë me mua dhe kur... Kur flet me mua për pazare, shiko, o gledion, duhet të di që duhet të jesh shiki. Un kam respekt për ty si individ, po problemi është që ti je në një parti e cila ka ikë në drejtim pa ditur. Nuk është faji opozita. Nuk është, jo, një sekond. Po si ti është faji? Ke edhe konflikt interesi tani se një pjesë opozitës. Të lutem. Po ti pse shqetësohesh? Kanabizimin, jo, kanabizimin e Shqipërisë nuk e ka bërë opozita. E ka bërë Shqipërisë. Do të bësh mua këtë ti tani. Jo, po të them disa gjëra. Do t'i them edhe këto. Sepse ti e thua nga një anë pasqyrës sikur opozita po i bën të gjitha. Unë mendova t'u lëkoj Juve. Do nuk i kanë lënë, ja kanë lënë atë. Jo Juve, lëndrimit, nuk ka Juve.